janë bledhur këtu. Djetra specializant të stomatologjisë që nuk arritën të punësoheshin, dollën të protestojnë para Ministrisë së Shëndetësisë. Arsyeja kësaj proteste është sepse ne kemi protestuar dhe sa herë, ju e dini, keni qenë sa herë prezent, dhe më thënë asnjë ministër nuk ka shprehur vullnetin të bëjë zgjidhjen për sistemimin në sistemin publik shëndetësor. Mirjeta Berisha thotë se po diskriminohen nga Ministria e Shëndetësisë. Ne duam të shprehim diskriminimin total që e bëjmë ndaj nesh. Ne kemi bërë një shkrim simbolik dhe atë tentuan njerëz të pashkolluar, njerëz të nivelit shumë të ulët, të largojnë nga rrethojat e ministrisë. Ky është vendi ku ne duhet të drejtohemi. Nuk kemi vend tjetër. E edhe një përfaqësuese tjetër e protestuesve thotë se premtime për punësim u bën shumë, por nuk është bërë asnjë zgjidhje. Për mjekët e përgjithshëm, e kam fjalën për specialistë, mjekësisë përgjithshme, për gjithë, thuaj se të gjithë janë sistemu. Edhe gjithmonë proklamohet, jo vetëm në këtë mandat të këtij ministri, por edhe të ministrave të tjerë është proklamuar që asnjë mjek s'ka me koni pa punë, asnjë specialist i pa punë. Për ndryshën a specialistë të stomatologjisë sem që sa vitet pa punë. Ndërka shërbimi spitalor, klinik dhe universitari Kosovës, me mbështetje të qeverisë Kosovës dhe Ministrisë së Shëndetësisë, ka shpallur konkursin për pranim të specializantëve të papunë.